Muaj tetor njihet edhe si muaj ndëgjithësimit kundër kancerit e gjirit. Këtë të mërkur njësia vendore e kujdesit shëndetësor Shkodër organizoi një aktivitet ndërgjithësues para prefekturës së Shkodrës. Ky muaj është marr botëror për t'i thënë grave dhe nanave tona që diagnostikoheni. Parandaloni këtë smundje të keqe që sjell vetëm vujtje, jo vetëm ju, po dhe familjeve tuaja. Unë dua të bëj një thirrje. E dashur grua, nan, vajz, kujto se askush nuk mundet me ta hek shpresen. Kujto se kanceri nuk mundet mas me ba me dash veten. Prandaj, diagnostikoju heret edhe paranaloje këtë smunjet keqe. Duaje veten, dhuro dashni, duke marë masat e duhona. Ndërkohë, Lindita Haxhia, drejtore e drejtorisë së shëndetit parsor në operatorin shëndetësor Shkodër, thotë se kemi ulje të numrit e grave që bëjnë mamografi për shkak të situatës pandemike, ku nga viti i kaluar janë kryer mbi 800 mamografi, këtë vit janë realizuar vetëm 130. Shumë e rëndësishme që në këtë ditë ose në këtë muaj gratë kuptojnë që nuk është vetëm muaj tetor për ndërgjegjësimin dhe për parandalimin e kancerit gjithë, por është gjatë gjithë vitit, është gjithë jeta jonë që ne duhet i dalim përpara kësaj lloj sëmundje, dhe themi stop dhe të meritojmë atë që duhet meritojmë gjithë ne si gratë, jetojmë të pa probleme dhe të lumtura në fund fundit. Në këtë situatë që po kalojmë, situatën Covid faktikisht është që ne nisëm nga situata Covid, nisëm nga infeksioni që tashmë ka përfshirë gjithë botën. Kemi një përqasim të më të ulët në numër të grave që bëjnë mamografin. Nëse vjet kemi bërë rreth 800 ca mamografi, këtë vit jemi vetëm me 130 mamografi. Është një numër shumë i ulët, por kupton e vetë dhe situata. Slogani i këtij viti është parandalo sot që mos kuro nesër. Pikërisht këtë ka të bëjë me atë që parandalimi i kancerit gjit ka treguar që jo vetëm që kanceri gjithë nuk përshkakton më vdekje që kanë qenë dikur, por përkundazi parandalohet dhe kurohet. Apeli shkon ndaj grave që të bëjnë sa më shumë kujdes dhe të shtojnë kontrollet.